me një përvjetor shumë të rëndësishëm, do t'jemi pas pak për të festuar dhe me një përfaqësi shumë të mirë, me tre prej tyre që do të flasin dhe do të na tregojnë se çfarë do të ndodhë në këtë ditëlindje, në këtë 20 vjetor. Për kë bëhet fjalë, ndiqeni. Në 28 dhe 29 mars, ora 19:00, Tirana pret në skenën e operas edicionin e 20 të festivalit ndërkombëtar të vokalit operistik Marie Kraja. 16 vokale unik të përzjedhur nga 5 kontinente në dy mbrëmje plot magji do të sjellin arjet më të bukura dhe repertorin legjendar në duet me yjet e muzikës shqiptare. Një juri me drejtorët e teatrove më të njohur europian, ekskluzivisht në Top Channel. Ekskluzivisht flasim edhe ne tani vin Vikena Kamenica, Klevi Salia, Iva Tiço. Me një super përfaqësi në këtë 20 vjetor. Mirë se vjen Iva. Vikena. Monopunkt bashk. Klevi. Mirë se vjen, të kemi edhe në cilësinë e drejtorit të festivalit, kështu që... Edhe të kamarierit. Sepse në Traviata, po mund të vazhdoj muzika, mund të vazhdoj. Me brindisin e famshëm, që unë nuk e di kush nga konkurentët të këtij viti do ta këndoj, po kjo këndohet në grup, besoj, në tro. Aty është e gjitha, aty është dollia e famshme e gjithë repertorit operistik 20 vjet. Për 20 vjetorin e festivalit operistik Marie Kraja. Më ta faleminderit. Unë vetëm me një glënjë do t'jem Klevi, se kam edhe vimin e programit. Festojmë, sqarojmë ne deri në fund. Faleminderit për ndihmën Vikena. Klevi shumë i sjellshëm, një gentleman i vërtet. Gëzuar, gëzuar. Edhe mbarë mirë. Në këtë edicion të 20, që çfarë duhet të presim? Është përvjetor, përveç se një jubile, po edhe i rëndësishëm për nga pikpamja e pjekurisë dhe eksperiencës së fituar dhe gjithë çfarë do të përvajsoj dhe transmetoj kësaj herë. Unë jam shumë i lumtur dhe shumë optimist që Marie Kraja ja arriti të bëhet 20 vjeç. Dhe jo vetëm sepse është një festival i rrallë, por në Shqipëri dihet që festivalit të këtij lloji ka nisur disa, në fakt ka pas disa tentativa dhe rrugës pastaj për një me një arsye nuk kanë vazhduar. 20 vjetori është një sfidë shumë e madhe për gjithë ne stafin realizues, sepse është edhe kënga e famshme u bëra 20 vjet edhe jeta më thërret, por jo vetëm nga emri, por nga misioni që festivali në këto 20 vite ka kryer, është e përrëndësishëm. Madje unë mbaj mend që në 2 vite për pandemie dhe një vit më parë ne nuk e realizuam, dhe publiku apo artistët apo miqët e festivalit në një farë mënyre na kritikuan se pse nuk bëhet, nuk u bë Marie Kraja. Por tashmë në 20 vjetor gjithçka ndodh, kemi një cast fantastik të rinjsh, të cilët vinë nga e gjithë bota, Korea, Australia, Spanja, Italia, e të tjerë, Kuba. Dhe patjetër dihet që festivali vulën e vet përveç nivelit dhe cilësisë ka edhe jurin. Sot në botë dihet që është shumë e vështirë të interpretosh përballë personaliteteve dhe të garantosh dëgjimin, vëmendjen e tyre. Kështu që Marie Kraja këtë gjë ja ofron falas të gjithë atyre konkurrentëve që zgjedhin të konkurrojnë dhe këtë vit juria e cila shof dhe Vikena në mes aty, është fantastike, e një niveli shumë të lartë, shumë prestigjioze, dhe por mua si organizator tashmë që pjesa organizative është mbyllur dhe gjithçka është e kopësitur, them mirë ata që do të këndojnë për ball jush. Në fund këtë vit juria është bombastike. Edhe juria bombastike, po besoj punë vështirë dhe për jurin, ëh, nga ana tjetër me përgjegjësi. Pa diskutim që po, sepse normalisht siç themi që flasim për evolucionin në teknologji apo në fusha të tjera. Normalisht po delen nga ana teknike, vokale, ti po sheh zërat i jashtëzakonshëm
në teknika të perfekcionuar, mbase edhe kjo hapja në internet që ti sheh lloj-lloj këngëtarësh me masterklase të ndryshme tashmë dhe online ekzistojnë, kështu që ti sheh këngëtarët që vinë si një paketë digjitale e saktë, perfekte. Gjë që ti thjesht mrekullohesh për atë çka dëgjon, ëh, përveç atij dhuratës së Zotit, atë çka Zoti të jep, por edhe vetë puna që këta të rinj bën, mos haro, 20 vjetori është shumë e bukur, me thënë të drejtën, sepse është kjo mosha fantastike që ti mbaron studimet e tua, se 20-21, të paktën në shkollën tonë shqiptare, sistemin tonë, unë 21 vjeç jam diplomuar si mezzosoprano në Akademinë e Arteve dhe asaj kohë Universiteti i Arteve. Dhe sot. Sot, dhe është ajo mosha e bukur që ti thjesht do t'i hapesh botës dhe do të kërkosh maksimumin e vetes tënde. Kështu që është e vështirë, por ndërkohë është dhe shumë e bukur, edhe në formën që festivali Marie Kraja është mbajtur në Shqipëri, në formën që gjithmoni ka dhënë atë luksin, edhe pse në kushte jo të mira të atyre viteve të vështira të teatrit ton, për kushtet e komoditetit, ato kushtet teknike që normalisht ndër vite patën ato amortizimin që ne na dhimbte shumë, prap mundoheshe t'i gjente xixat dhe t'i jepte atë glamurin që opera gjithmonë e ka, jashtëtetit i shkon. E shef njerëzit që vishin lënë ato peliçet jashtë, marrin këtë prosekon në pushimin e parë të operas, e shijojnë ato bisedën e parë që flasin për artin. Marie Kraja në këto 20 vite, dhe pse nuk ekzistonte në shumicën e rasteve prej jo komoditetit, do vazhdoj dhe e them këtë gjën, prap mundohesh gjithmonë të gjente atë xixën e bukur. Kështu që ky 20 vjetor është shumë besoj që e gjen me të gjitha këto xixa. Patjetër, sepse mbi të gjitha është shumë krenari kombëtare si festival. 20 vite që i kam mbijetuar kohës në Shqipëri. Me gjithë... Po gëzuar, pra gëzuar. Me gjithë një në gjithë. 20 vite që i kam mbijetuar dhe po me të njëtën krenari, e them edhe faktin që Top Channel, ndërko do tjetë media partner. Jo vetëm media partner, por në bashkëprodhim televiziv, Top Channel tashmë prej 2 vitesh i ka dhënë një tjetër shkëlqim festivalit edhe një tjetër përhapje dihet rëndësia që ka. Por absolutisht që ne jemi të lumtur dhe për faktin tjetër që në këtë bashkëpunim me Top Channel është kthyer në një mision për të mbështetur artistët e rinj. Dhe jo vetëm kaq, Top Channel ashtu sikur sa vitin e kaluar edhe këtë vit do të jetë me një çmim special për konkurrentët. Kemi dhënë vitin e kaluar nga klikimet në YouTube se cili ka qenë më i preferuar i gjithmonë në kanalin zyrtar të Top Channel dhe këtë vit po të njëjtën gjë. Dhe patjetër që festivali vjen në dy net fantastike me 16 konkurent. Në fakt, unë jam më i penalizuar i këtu, sepse Vikena ka qenë pjesë e para juris, po themi, dhe grupit të seleksionimit i cili krijohet në Shqipëri me një herë pas mbyllje sa aplikimeve, kemi një në Londër dhe një në Amerikë, dhe Vikena i ka dëgjuar, po thua e se, dhe Vikena e di sepse nuk votohet me pikë dhe më pas mbledhje se pikëve të tre jurive nacionale, dalin 16 konkurentët. Vikena e di nga pikpamja apo themi profesionale. Ti si drejtor, Iva di historitë e tyre personale. Si gazetare. Si gazetare jam marrë që ditën e parë. Gati të bëj një reality show me historitë e tyre. Me si vite dhe përveç të tjerave kësaj radhe kishim të histori njerëzore shumë të bukura, ai sa kur unë duhet të bëja gati ato skedat të cilat do transmetohen në Top Channel në prezantimin e tyre, më vinte keq, nuk dija çfarë të prisja apo si t'i sillja sa më shkurt, sepse ishin disa artistë me histori jashtëzakonisht frymëzuese, të cilat do mund t'i dëgjojmë, dhe ajo që unë do shtoja tek çfarë ne presim nga Marie Kraja, përveç tjerave presim dy net shumë të bukura koncertore, që mund t'i shohim në teatrin, operas dhe baletit apo dhe në ekranin e televizorit. Ajo që Marie Kraja ka bërë në për vite, është që ka bërë operën, e cila, si që tha dhe Vikena, ka atë glamurin, ka luksin, por le të themi që është dhe e përshtatshme, apo ka vetëm një grup të vogël të gjusish besnik që nuk humbin asnjë shfaqje, Marie Kraja e ka bërë pak më të afërt te publiku, dhe në një farë mënyrë ka krijuar dhe ka edukuar dhe një brez të ri, shikusish të teatrit të operas dhe baletit, qoftë për shkak të producentja dhe themelusja e këtij festivali, zonja Zana Çela, pati që në fillim atë instiktin, një nga idetë e saj të para ishte si ti bëj këta këngëtarët e operës të njohur
për një publik më të gjerë. Ata janë të njohur, janë të suksesshëm për një grup të caktuar njerëzish, po pse mos kenë edhe pak nga ky shkëlqim i këngëtarëve pop. Dhe aty pati idenë që këtë festival të muzikës operistike, i cili unë mbaj mend vitin e parë në janar të 99-s, kur dhe unë isha një gazetare e re sapo kisha filluar punë, pati idenë që t'i bëj këta këngëtar të njohur për një publik më të gjerë dhe bëri bashkë idenë festival, por si ai festivali i famshëm i dhjetorit, le ta kemi edhe këtë në ekranin e televizionit. Dhe duke vazhduar në këtë frym, erdhi duke u pasuruar derisa kemi ardhur te formula e viteve të fundit, që përveç këngëtarëve që do konkurrojnë në disiplinën e arjeve, kemi edhe një disiplinë të dytë që është ajo e këngëve, e cila sidomos viteve të fundit është pritur mezi, është pritur sepse ka ardhur në formën e dueteve. Vjet për herë të parë u eksperimentua dhe me jo me vetëm me këngëtarët me njëri tjetrin, po dhe me këngëtarët e muzikës pop, gjë e cila do të vazhdojë edhe këtë vit dhe është një nga gjërat që njerëzit që vinë natën e fundit mezi e presin. Kamela Islama, Elindi dhe Venera, Era Rusi, Casey Tola, Engjina Sufin. Kështu që mos harrojmë emra shumë të mirë edhe të mirë. Janë emra shumë të mirë të gjithë për natën e dhe mos harrojmë dhe një pjesë tjetër që e nisëm vjet edhe do vazhdojë edhe këtë vit një traditë e re, që është po. Vikena dhe Blendi. Vikena dhe Blendi kanë një rol shumë të veçantë. Shumë trikim. Ishte shumë vështirë dhe shumë. U vjet e veçanërisht më pëlqeu shumë që pas çdo interpretimi ata bënin të dy një koment, Blendi bënte pyetjet, bënte atë që dej të bëj më mirë gazetarin dhe Vikena shpjegonte sepse shumica jon, përfshirë dhe mua, kur shkojmë në opera, themi ua sa bukur, por nuk e kuptojmë pse fitoi ky, apo çfarë kishte kjo që u skualifikua dhe Vikena bënte një përmbledhje të pjesës së teknike, çfarë por dikeni më shqetëson edhe më tepër edhe fakti që përkthesh edhe për jurin. Edhe thoya tani, ok, ti jam korrekt edhe me kolegët që gjithsesi në atë çka ti prezanton, edhe pse në një moshë të caktuar në eksperiencën në këto vitet e punës ti ke siguri tek ajo që thua sepse flet eksperjenca. Po pra kjo është ensin e lartë për gjëshin, përgjësia shtohet akoma dhe më tepër. Ishte një nga pjesët që unë shijova më shumë si spektatore sepse për herë të parë përveç se shijova muzikën mora edhe vesh çfarë po ndodhte nga ana teknike. Në fakt kur neve kemi diskutuar si board i festivalit se kush mund të ishte një personalitet që ta bënte këtë gjë sepse është thik me dy presa. Në opera ti nuk mund të luash, në opera është një komunizëm, po e them në thonjza, ka një partitur, e ka shkruar tjetër kush dhe ti duhet të zbatosh rreptësisht atë. Dhe më tepër ta komentosh dhe ta analizosh. Dhe unanimisht kemi qenë të gjithë dakord që një vikend ka Shqipëria, kështu që ajo duhet ta bëjmë. Mund të ishte tjetër veç se Vikena ka Melica. Absolutisht për mënyrën e hollë dhe për sqimën artistike që ka për ta bërë ashtu siç duhet. Por dhe për sjelljen skenike televizive dhe të gjitha. Nuk e ka urryer njëri deri tani, kështu që komentet i ka bërë mirë, pas çka se në vitin e kaluar unë si drejtori i festivalit thosha çik më ashpër, më dua pak dajte se jo klevis më lër. Dhe pastaj ika. E Vikena në të folur, përveç na buzqeshur është. Personalisht nuk është se hyke artistët që rinë në Karige dhe vetëm komentoj. Unë e prek skenën, e jetoj dhe di çdo problematik që skena t'je, përveç asaj të komoditetit deri diku që të krijon edhe jo, por edhe nga ana teknike, gjendja emocionale, raporti emocional me inteligjencën që duhet të kesh gjithmonë atë balancën, jo gjithmonë gjendet, sepse ty të kap emocioni, ja tani në këtë moment që ne po flasim, është një adrenalin që shohat të fut pak në sikleta, të turbullon deri diku, po imagjino tani çfarë ndodh në skenë, që gjithë puna jote, gjithë atyre muajve, ndërkohë dhe viteve për njerëz që sa kanë dalë, do të ndjesh në 4 minuta, 5 minuta, 6 minuta maksimumi dhe ky është një presion shumë i fortë. Dhe në këtë pikë, sado që thoshte Klevisi, po jo, pse ca gjëra duhet i themi? Jo. Në fund fare ata kanë dalë në skenë. Dhe kanë qenë fantastike dhe duhet të respektojmë ato emocione shumë mirë, domosdoshmë emocionet e një konkursi që janë akoma të më të mëdha. Këtë vit në fakt përveç konkurimit që është tepër i rrept dhe nuk mund të preket me performanca show, po themi, ata në natën e parë artistët do të këndojnë materialin e tyre më të rënd dhe më të rëndësishëm, kur them më të rënd nga ana teknike, dhe më pas... Në natën e parë që nuk është për publikun, është nata e 2-3. Dhe në natën e parë, zakonisht për publikun, konkurentët zgjedhin po të njëjtat arje impenjative për të lënë një përshtypje të mirë. Më pas, në natën e tretë finale, juria sugjeron se çfarë
këngëtarët mund zgjedhin, por janë përsëri ata që vendosin për të kënduar. Nata e parë do të ketë edhe garën e arjeve, e këngëve më fal, e cila do të duetohet midis tyre, ndërsa në natën e dytë do të ata 8 që do të kalojnë në finale, 8 ose 7 do të interpretohen me duet. Kemi Enkelida Kamanin këtë vit, e cila menjëherë sapo mbaron Traviatën jashtë kufive të Shqipërisë, fluturon për në Shqipëri për të marrë drejtimin, moderimin e festivalit, së bashku me gazetarin e mrekullueshëm Blendi Salaj. Por këtë vit, Enkeleda do të interpretoj pak më tepër se sa vitet e kaluara. Ka qenë kjo një dëshire jona, por edhe kërkesë e publikut për ta dëgjuar këtë produkt të festivalit Marie Kraja, e cila 4 apo 5 vite më parë rrëmbeu çmimin e parë dhe menjëherë sot është një nga yjet e rinj të skenës operistike botërore. Uroj që fati të eci edhe të jetë një Armonela Jao apo emra të tjerë të rëndësishëm. Por dua të them që këtë vit rikthehem një nga fitusit e edicionit të 12 ose 13. Mos bëjnë një gabim, por shumë i hershëm, Simone Piazzolla, një tenor i cili po bën namin sot në botë. Për të thënë që kjo skenë është një mundësi art për çdo që vjen edhe që konkuron, sepse nuk është vetëm konkurimi në bazë të festivalit, është promovimi, është gjithë puna që bëhet që këto artistë të trajtohen si personalitete dhe të ndjejnë veten prestigjozë në atë që bëjnë. Do të dirigjohet patjetër nga dirigjenti Martin Andrej, që tashmë është drejtori artistik i festivalit, dhe do të interpretoj këtë herë, do të ekzekutoj orkestra e televizionit publik shqiptar në një skenë e cila do të jetë një teknologji e cila, ashtu si kurse vitin e kaluar, përfshin edhe pjesën klasike, sa nuk mund të dalim dot, por që elementet e spektaklit do të jenë këtë vit shumë të fortë. Repertori është fantastik, po janë arjet më të njohura që neve i dëgjojmë. Për shembull, unë përpara se të isha në operës, sadoj që isha gazetar kulture, thosha e kam të dëgjuar, po nuk di autorët. Tani të gjithë do të kuptojnë se kush e ka shkruar. Pra praktikisht të gjitha ato pjesë që ne i njohim, ëh. Profesori nderuar Robert Radoja ka thënë është i vetmi festival që ti në 2 orë dëgjon 600 vite muzikë. Është shumë. Nga shumë e bukur, në shumë e vërtet dhe 600 vite muzikë. Dhe prandaj është një ftesë e madhe për të gjithë që duan ka akoma bileta në për ta për ta ndjekur bileta ka edhe ca se jemi bërë kështu si ka, po deri nesër nuk e di. Se mos merrni telefon pastaj kështu, sepse ishte klevi me gjitha biletat, sepse janë bilet që nuk duhen humbur përveç gjithë të tjerave që klevisi vazhdon dhe thotë që konkurimi, ajo që un them gjithmonë si gazetare, them spektakli dhe koncerti, si dy net koncertore që ja vlen të ndiqen dhe të mos humben. Të shijohen, të merren emocionet për së gjallë. Mund të ndiqen edhe në transmetim drejt për së drejtë, edhe në Top Channel. Dua të përqendrohemi pak edhe me Vikenën, dua ta prek këtë pjesë sepse këtë vit juria përbëhet nga disa personalitete që është në nderin e Shqipërisë që i pret. Iva ka pjesën protokollare për t'i begenisur në mënyrë shtetërore. Çfarë do ndodh, Iva? Janë këto takime të rastore që bëhen me njerëz, por është nder që në Shqipëri janë personalitete vërtet rëndësishme. Vjen drejtoresha e Arena di Veronës, Cecilia Gazdia, vjen tre drejtuesit e teatrove më të mëdhenj gjerman, vjen Evis Giga që është një nga yjet shqiptarë të menaxhimit në botë, ajo është një strategje e fortë e cila në Gjermani drejton violiniste, por drejton një nga filharmonitë më të mëdha atje. Do të kemi Ariozin e famshëm, Placido Domingo nuk e tradhton agjentin e vet, mendoj se agjenti Placido Domingo vjen në Shqipëri për të dytin vit radhazi. Edhe më pas kemi Vikenën dhe patjetër ogurin e mirë të këtij festivali, zonjën e hekur që nuk di të ndalet, por që nuk është më pjesë kaq thellë festivalit, por është një shtyllë e fortë e saj. Unë dua ta falenderoj që na ka besuar në brezit të ri, se nuk është e lehtë të bësh një festival operistik dhe t'ja besosh një fëmijë siç jam unë, se përballë botës operistike unë do të mbetem absolutisht një fëmijë deri kur të kem një moshë që ta them herë kam punuar me festivalin dhe në opera. Por dua ta falenderoj zonjën Çela për punën e mrekullueshme dhe për mbështetjen që na jep gjithë stafi. Dua të falenderoj Redi Trenin që po bën një punë fantastike si regjizori i festivalit dhe gjithë çunat e Top Channel që janë të mrekullueshëm. Por Bashkia e Tiranës vazhdon të mbaj mbështetjen kryesore të festivalit, edhe e falenderoj për zemërsisht se po mos të ishte ajo
Falenderoj edhe Ministrinë e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit. Këtë vit i është bashkuar fuqimisht festivalit. Falenderoj ministrin zotin Blendi Gonxha që na mbështet edhe gjithë partnerët tanë që në spotin në Top Channel mund t'i shohin se kush janë. Edhe se bëjnë. Por gjithë emrat e rëndësishëm që përmendën që do të jenë pjesë e jurisë Klevis dhe që Iva ka gjithë detyrën protokollare për ti mirë pritur dhe për t'u akomoduar e nuk di çfarë tjetër keni organizuar, tregon edhe një herë rëndësinë që merr Tirana si kryeqytet në këtë pritje dhe këtë organizim madhështor që do të ndodhë. Tashmë Maria Kraja dhe prodhim pop, dhe një prodhim Maria Kraja e ka vënë atë vendin e vet art në listën e eventeve kulturore botërore. Unë duke parë këto ditë si vit që kishin dërguar artistët, pash që shumë prej tyre thoshin që mezi prisnin të vinin apo e shihnin si një mundësi apo e shihnin si një dritare për një karrierë të madhe ndërkombëtare. Kështu që auguri i mirë po, është. Po, të përmend vetëm një fakt që disa nga konkurrentët italianë që janë katër këndojnë sot në La Scala. Kështu që mendoj se çfarë rëndësie ka festivali dhe Vikena pastaj ka punë me Jurin se është shqiptarja që i bie që ti begenisi. Se po na kanë hallet këtë vit. Kështu që këtë vit do të Vikena atë. Punën time ka kryer. Këtë pjesë bëjmë me zemër. Ne shqiptarë, çështja e mikpritjes. Por gjithsesi është në fokus të personaliteteve shumë të rëndësishme të botës operistike botërore. Sepse po flasim për teatrot e Gjermanisë që janë teatro të fashës. Te ke fund është edhe një kënaqësi, ëh, kënaqësi profesionale, domethënë është privilegj madje që t'ju afrohesh. Por është shumë interesante, sepse po duhet që ka disa teatra në shtetet e tyre, i ndanë në tre fasha, fasha A, fasha B, fasha C. Ne jemi fasha A, se jemi i veti teatër në rastin e Shqipërisë, por edhe për kapacitetin, për talentet, për gjithçka, kushdo që ka ardhur këne, po flas edhe si bashkëpunëtor në këto 23 vite që un kam në atë teatr, bashkëpunëtorët e ndryshëm që ne kemi pasur prodhimet e ndryshme që na kanë ardhur në teatr, gjithmonë kemi pasur të ballafaqim kaq të bukur, sa fuzioni i bukur i orkestrës, sa zëra të bukur, kaq të rinj, bzë natyral, kaq i bukur, jo i shpërdoruar kese, gjithmonë qëndron edhe ky problem. Kështu që në një farë mënyrë ti tani i sjell në një teatr që na bën shumë krenar, ti ftojmë në këtë teatr të ri që ne kemi tashmë dhe do jetë në fokus të personaliteteve shumë të rëndësishme. Ata do ta kenë në diskutimet e tyre. Mos harojmë sepse kemi një nga drejtoret e një nga revistat më prestigjioze londineze të amerikane. Të operas që normalisht për ne është një fat i madh që një gazetar i këtij kalibri, po flasim gjithmonë të kësaj lloj fushe, të fus në diskutim një institucion dhe artin e vërtet shqiptar. Është një fat i madh, po dhe një punë e madhe që po, e meriton të gjithë ato. Po prandaj jam i qetun sot se kemi mbyllur, prandaj edhe po i kaloj. Prandaj ishte na të dyra. Po ishte prandaj. Po ishte na përgjithësi fides si më shumë ashtu. Ti hapesh ishën e shampanjes, jam në rregull tani. Jam në rregull gati për festim. Publiku që mos të pastaj të mbetet në ditët e fundit e ftoi që të shkojë të vrapojë në sportelin e teatrit të operës blej biletat. Çmimi është tepër i ulët për realitetin shqiptar, kështu që askush i përshtatshëm për realitetin, për realitetin ton. Viva Maria Kraja. Suksese. Suksese. Vikena në detyrën me përgjegjësi si antare jurie, po edhe për të shpjeguar. E bëmë një kënaqësi shumë të madhe. Se vënë në diskutim, është unë bëj atë që dua. Domethënë të duash punën tënde, unë jam e fat. Që e gdoj këtë fat. Viva Ticho, në gjithë ato përshkrimet, angazhimet, çfarë ju kërkon protokolli? Sukses. Faleminderit shumë. Më vjen shumë mirë që në këtë rast e kam nisur udhëtimin me Maria Kraja si gazetare, si reportere dhe tani jam një pjesë organizative e festivalit. Klevis Alia, gjithashtu si drejtori i festivalit, ju uroj shumë sukses, më di presim ta shijojmë. Të mirë pres. Qoftë në teatr, qoftë edhe në ekranin e Top Channel. Ju më shkojmë një ndërprerje publicitare, pas pak jemi me një tjetër të ftuar që vjen dhe rrëfen atë të cilën nuk e rrëfeu brenda shtëpisë së Big Brother VIP, jetën e saj. Pas pak.